Plazhi i fshatit Adriatik në vijën bregdetare të detit në bashkinë Divjak. Një oazë rishje të sije për pushuesit, me shtrirë në krah të lagunës së Karavastas, pyllit të pishave dhe me një rër kurative të detit të qetë të pastër, për shkak të mungesës së rrymave detare, tërheq vëmendjen e pushuesve. Vizitorët dhe frekuentuesit e këtij plazhi, jo vetëm nga zonat përreth të qytetit të Lushnjës, Elbasanit, Kuçovës e Beratit, por dhe turistë huaj, shtohen nga dita në ditë. Këto bukuri natyrore të zonës, fal dhe investimit më të fundit të asfaltimit të rrugës, që bashkohet me rrugën nacionale pushimi shoferit Divjak deri në Adriatik, e bën më të aksesueshëm këtë zonë të vigjër, nga grykderdhja e Shkumbinit deri në grykderdhjen e lumit Seman. Frekuentuesit megjithatë kanë rezerva për mungesën e shërbimeve, pasi ende në këtë plazh nuk ka energji elektrike dhe ujë të rrjedhshëm. Ne na ka falur Zoti natyra, gjën më të mrekullueshme që kemi një natyrë shumë të bukur. I shqetësi. Rrëra pas fritzur, deti shumë i pastër krasi me Divjakën, jemi shumë kënaqur. Mirë ishte, së kur të vinë dorë, të binin edhe drita dhe ujë si shka prur Divjakën, po të plasoshin dhe këto kushtet të tjera këtu, miratohesh kjo si vend plazhi, ishe shkëllqyrë. Plazhi këtu është shumë i mirë, si i Divjakës, është qetësi, është plazh kurativ, Kënaqe me këtu. Ja, nuk është të gjë. Këtu. Se është dhe i pasër, ujtë është i pasër, vendë është i pasër. Po, s'ka punëtor, nuk ka i pasër ti. Vetëm se ja, merë belin, këtë pasër të është njëra tjetërën. Nuk gjeni, ja, shikoj, gjeni punëtor këtu. Dhe ata klubet, shumë mirë janë ata, po, do frekuentim, do njërës, ja, ka njërës. Mungesën e energjisë elektrike, bizneset e pakta e kanë zgjidhur ndërmjet vendosjes së paneleve diellore.